dikush me euro e dikush me dinar. Në kësi forme i kryen pagesa disa prej mishterinve në lagjen e boshnjakve në Mitrovicën e Veriut në ditën e parë të hyres në fuqit e rregullores së re të BÇK-s që e ndalon qarkullimin e dinarit serb në Republikën e Kosovës. Mushteria blen edhe me euro edhe me dinar, po sërt ma shumë e përdorin dinarin. Të vëdishëm që pagesa të shetutje duhet i bëjnë euro janë edhe serbet Mitrovicës. Me dinar kam paguar, po kam dëgjuar për vendimin, por me dinar tash për tash si do të bëhet. Ku ta di, nëse të gjithë respektojnë vendimin, normalisht do ta respektoj edhe unë. Me të nuk pajtohet një banor tjetër në komunën e Graçanicës. Po shteti që do të na dëmtoj nëse mbetet në fuqi, por shpresoj që nuk do të mbetet në fuqi dhe do të mund edhe më tutje ta përdorim dinarin. Por kjo nuk do të jetë mundur sipas ekzekutivit dhe guvernatorit në BÇK. Megjithatë, në institucione qendrore në kryeqytet u tha se ndëshkim nuk do të ketë për ata serb që edhe për një kohë do ta përdorin këtë valutë. Në shërbim të tyre do të jetë një periudhë tranzitore e lehtësuar, pas qaruar se për sa kohë bëhet fjalë.